Foton time ma kanë shpuar nga ana zemrës dy herë dhe mbështjell me pe. Është magji? Si magji duket. Prandaj unë të këshilloj që të marrësh një enë me ujë të pastër, të lexosh në të suren Fatiha, të lexosh Ajetin Kursi dhe tre suret e fundit të Kur'anit, Surja Fatiha, Ajeti Kursi, tre suret e fundit të Kur'anit. Merre këtë foton dhe më pas duke lexuar pra suren Fatiha, Ajetin Kursi dhe tre suret e fundit të Kur'anit, nis edhe nëse ka nyje ato penjtë pra kanë nyje zgjidhi duke lexuar Kur'an, më pas merri futi tek ena e ujit, pra që është i pastër, fërkoj pra këto fijet e perit, më pas merri dhe digji dhe e lus Allahun e Lartësuar që të të ruajë dhe të të mbrojë. Më pas të këshilloj që t'i lexosh vetes vazhdimisht pra suren Fatiha, ajetin Kursi dhe tre suret e fundit të Kur'anit dhe Allahu i Lartësuar është Ai që na ruan, është Ai që na mbron.